Breshëri plumbash u shkrepe në afërsit e kësaj ure në vushtrim mbrëmje në së dielës. Si pasoj e kësaj, një 27 vjeçar mbeti i vrarë dhe dy të tjerë të blakosur. Dëshmitarët e rastit e cilët nuk kanë pranuar të flasin para kamerave, prapë atyre për Kanal 10 kanë thënë se konflikti mes personave të përfshirë ka filluar tash disa ditë për një vetur, pasi që tani më i dyshuar i punonte si automekanik. Dhe në mëngjesin e së dielës të dy palët kishin pasur konflikt para shtëpisë të dyshuarit. E krejt kjo ngjarje rënd dyshohet se ndodhi pikrisht në vendin ku ndodhe Montani në kryqëzimin e rrugës Rifat Galica dhe Mehmet Kunjuhi. Pak pas ngjarjes, policia e Kosovës kishte arrestuar 3 persona, kurse të hënën i ka prangosur edhe 2 të tjerë. Policia ka arritur të identifikoj dhe t'i arrestoj 2 të dyshuar, J.S. 24 vjeqar dhe E.B. 24 vjeqar. Në vendin e gjarjes është sekuestruar një arm AK-47 dhe po ashtu edhe një veturë e cila është përdoru në rast. Gjatë hetimeve të rastit janë identifikuar edhe 3 personat të tjerë të cilët kanë qenë do përfshirë në këtë rast. Me urdhër të prokurorit, personave në fjalë ju është saktuar masa e ndalimit policor prej 48 orëve. Dorsa trupi pa jetë viktim. Nuar të flasin para kamerave. Ndërkaq mëngjesin e së hënës, familja Zenunin nga vushtria ka hapur dyert për ngushëllime. E për shkak të ndjeshmërisë së rastit, familjarët e viktimës nuk kanë pranuar të flasin para kamerave. Ndërkohë, dy të plagosurit janë dërguar në emergjencën e ÇKUK-s, dhe njëri prej tyre vazhdon të jetë në gjendje të rëndë. Njëri është transferuar në klinikën e ortopedisë në gjendje më të mirë, ndërsa tjetri është në gjendje të rëndë duke marrë trajtim në intensiv. Edhe gjatë së hënës nga klinika intensive për Kanal 10 kanë thënë se njëri i plagosur vazhdon të jetë në gjendje kritike, derisa nga klinika ortopedisë kanë thënë se gjendja e plagosurit tjetër është stabile dhe jashtë rrezikut për jetë. Të pramtën e kësaj